Në natën e kadrit, namazin, leximin e Kur'anit, ibadetin, dhikrin, sadakan, ai i cili ka mundësi që t'jep sadaka, sikur me dhanë 83 vite sadaka, sa t'kemi mundësi. Dhe dua për hirë të Allah të zëvajel, për cilën bani pytje Aisha radiallahu anha, dhe tha ja Rasul Allah, nëse e arri natën e kadrit, qka të tham ja Rasul Allah? Pegamberi sallallahu alaihi sallam e mësoj ate, dhe në mësoj gjithë neve, qka të themi në natën e kadrit? Tha pegamberi sallallahu alaihi sallam, thuaj, Allahumme, inneke afuun, tu hibbu l'afua, fa'afu anni. O Zot, ti e falës, e don faljen, më fal mua. Nëse e din gjuën arabe është mirë, nëse nuk e din gjuën arabe edhe në gjuën shqipe, bane këtë dua. O Zot, ti e falës, e don faljen, më fal mua, bane këtë dua, sidomos këtonet, me shpres që Allahu Azza wa Jall do të nëjfal gjunahet.